A do të bjerë kasta 30 vjeçare pas ngritjes së SPAK, Ngjela i prerë. Ja çfarë ju tha Rama të huajve dje. Avokati i njohur Spartak Ngjela foli për raportin e Osobe Odir i ftuar në një studio televizive. Ngjela tha se 30 qershori është domosdoshmëri për Shqipërinë, ndërsa shtoi se kryeministri Edi Rama shkoi tek ndërkombëtarët dhe ju kërkoi të anullonte zgjedhjet, por ata nuk e lejuan. Mëtej, Ngjela u pyet nëse do të bjerë kasta 30 vjeçare pas ngritjes së SPAK, duke thënë se rezistenca do të ishte një opsion abstrakt. Rezistenca e kësaj kaste është opsion abstrakt. SPAK është edhe për krimin organizuar. Për korrupsionin shtetror nuk do të ketë asnjë lëshim. Rezistenca e kësaj kaste është opsion abstrakt. SPAK është edhe për krimin organizuar. Për korrupsionin shtetror nuk do të ketë asnjë lëshim. Kjo situatë do të mbarojë sapo të mbarojë reforma në drejtësi. Të çmendurit e kësaj situate janë të mbaruar. Do të eliminohet korrupsioni 100%. Do të ikin të gjithë të korruptuarit 100%. Sapo të fillojë SPAK, i cili do të fillojë këtë ditë.